Mirëmbrëma të gjithëve, do të flasim për procesin e legalizimeve si po hecën ai. Kam kënaqësinë të kem sonë të ftuar drejtorin, kreun e drejtorisë Aluizit për qarkun e Tiranës, zotin Paulin Rajta. Mirëmbrëma, mirëserdhe. Mirëmbrëma, mirëseu gjet. Faleminderit zoti Rajta, se di që pavarësisht se vendosen afate në këtë Shqipërinë tonë të vogël, por me hadhe shumë të mëdha, puna, fluksi, vijon të rritet, dosjet, qytetarët vazhdojnë sillin si po hecën ky ritëm. Puna vazhdon me të njëjtin ritëm që ishte edhe më përpara zgjedhjeve dhe gjatë zgjedhjeve. Një pjesë e qytetarëve u keq kuptuar me atë që mbaruan zgjedhjet dhe do mbaroi edhe legalizimi afati i dhënjes le legalizimi, fatikisht nuk është ky realiteti. Kështu që patim frikë. Sepse jo se ndërtuan, por u grumbulluan gjithë para sporteleve ku kishim zyra ne që o burra kush i pari, kush i fundit të dorëzonin dosjet. Interesohesh për legalizimin, sepse mendonin që me mbarimin e afatit të zgjedhjeve, mbaron edhe afati i dhënjes leje. Fatikisht nuk është kështu. Kështu që tani jemi pak më të qetë, kështu që po punojmë biles duke qenë më të qetë, punojmë edhe më mirë, edhe më me efektivitet, kështu që ka një ritëm më të lartë. Qoftë dhënien e leje, qoftë dhënien e përgjigjeve të njerëzve, qoftë dhënien e kërkesave të ndryshme, dhënien e përgjigjeve kërkesa të ndryshme që kanë qytetarët për legalizimin. Njëkohësisht kjo është shoqëruar edhe me një ndryshim. Tashmë i boj ditur për afatin e atyre personave që kishin ndërtuar pas 15 janarit 2009 në tokën e tjetrit, të cilët nuk legalizoheshin, por legalizohen deri me 15 janar 2009 që u shtua afati deri në 27 qershor 2014. Që që përfshin dhe këta njerëz dhe kemi hapur edhe një proces për këta persona që të bëjnë plotësojnë formularët, e cila do vazhdojë deri me 30 shtator 2015. Pra, njëkohësisht edhe po punojmë me dosjet, edhe po presim njerëzit për kërkesat e ndryshme që kanë për legalizimin, por edhe po presim njerëzit që plotësojnë formularët të cilët nuk kishin deklaruar për arsye se ligji nuk i parashikonte ata persona që kishin ndërtuar pas 15 janarit 2009 në tokën e tjetrit. Ishin, janë shumë kjo kategori, dhe më thënë, është bërë një përlogaritje? është bërë një përlogaritje, e afërt ishin rreth 60.000, kemi thënë, ndërtime të tila, nuk flitet vetëm për Tiranë, por flitet për gjithë Shqipërinë, që nuk përfshiheshin për këto shkaqe. Këta persona, nuk mund të them që gjithë ta persona kishin ndërtuar në tokën e tjetrit pa djenin e dikujt, Përkundrazi ata një pjesë prej tyre zotërin e deklarata notariale, tipit deklarat notariale që e kishin blerë dikujt, por që realisht deklaratat nuk kanë vlerën e asaj që të barazohet me kontratën, që të quash një akt ligjor të ligjshëm. Kështu që detyrimisht këta përjashtoheshin, prandaj u bë dhe përfshira dhe këtyre personave që të ishin pjesë e legalizimit. Kjo çështje e deklaratave notariale në fakt do të ketë në një penalizim, kush ai noter që jep një vërtetim të tillë pavarësisht se qytetari në padijeni të plot mund ta quaj që me një deklaratë notariale e thotë që e kanë të dokumentuar që e kanë të blerë, por në fakt nuk është sipas ligjeve në fuqi. Po nuk është krejt ashtu e paligjshme. Deklarata notariale është shpreh vullnetin e një personi, për shembull, ai mund të ketë një akt marrë stokës në pronësi, e cila nuk është e regjistruar në asnjë vend, ai nuk mund ta kthejë në kontratat e. Dhe bën një deklaratë tillë që shpreh vullnetin që unë jam dakord, ja ose ja kam shitur të tokë për kaq për një vlerë të caktuar, ja kam shitur filan personi. Kjo është ajo deklarata notariale, e cila nuk e ka fuqi ligjore të kontratës. Duhet patjetër në akt shitje dhe pasurisë patundshme duhet patjetër një kontratë. Meqense, domethënë specifika e këtij ligji që mori që ndërmori qeveria pikërisht në fund të prillit apo në fillim dhe hyri në fuqi në qershor të këtij viti, zoti Rajta. Ndërtimet në tokë të tjetrit. Pra kur ndërtuesi nuk është pronar i tokës, ka pasur probleme me ish pronarët që mund ta kenë penguar procesin dhe çfarë ndodh nëse ish pronar i tokës nuk pranon të jap deklaratën ose t'ia jap tokën apo t'ia shes, sepse ai legalizimin e bën falas apo jo në këtë rast. Legalizimi bëhet falas. Falas bëhen gjitha procedurat, falas është për atë që e kanë tokën e tij, por ai që nuk është në tokën e tij ka një faturë për parcelën ndërtimore, sepse me këtë faturë do të kompensohet ish pronari që ka tokën.
personin tjetër që gato. E thash edhe I herë që pas 2009-ës, ndoshta që pas 2007-ës, kanë qenë më të pak të njerëz që kanë zaptuar tokën e tjetrit. Do më thonë, ata e kanë marrë me një farle, pavarësisht se ai që është pronar nuk ka gjithë dokumentacionin që ai ta kishte hartuar atë dokument ligjor si pas ligjit. Pra, do më thonë, ishte në rregull edhe pronari që e ka shit, edhe blerësit ishin në rregull. Kjo është e gjithë ngërë që ne u detyruam që të bëjmë ndryshime që të përfshiheshin edhe këta në legalizim. Por, jemi mësu tani tashmë që të bëjnë shpeshherë, bëjnë ndryshime të ligjit, bëjnë ndryshime të akteve në ligjore, a fati nuk kanë ndryshuar, a fati është për ata që kanë ndërtuar deri me 27, qërëshorë 2014. Vetëm këta janë pjesë që mund t'jenë pjesë e procesit legalizimit. Ata që kanë ndërtuar, ose që I shkon menja ndo njërit që ndërtoj pas 27 qëshori 2014, nuk kanë pjesë e procesit legalizimit. Këtë duhet a kenë shumë mirë të qartë. Të gjithë ata që tentojnë të bëjnë veprime tila pas 27 qëshori 2014. Edhe në qovë se ne, për sëri, është një proces pak I ndërlikuar, me thonë drejtën, sepse shumë raste nuk I ngjajnë njëri tjetrin, kanë specifika të ndryshme se cili rast. Duke pas specifika të ndryshme, shpeshherë këta nuk janë të parashikuar në ligj ose në akte në ligjore. Ne jemi të detyruar që të bëjmë her pas here ndryshime të këtyre akteve me qëllim që të përfshihen dhe këta. Po kush përfshihen? Të përfshihen këta që kanë ndërtuar deri me 27 qershor 2014. Po si vërtetohet? Si do vërtetohet nëse një shtetas ose një subjekt ka ndërtuar deri në 27 qershor 2014 nuk ka ndërtuar pas këtij afati? Të falenderoj për këtë pyetje sepse shpesh njerëzit këtë mendojnë. Që si e vërtetojnë këta që o ndërtu me 27 apo ndërtu me 28 apo ndërtu me 26? Ka imazhe satelitore, ne po bëjmë edhe një ortofoto për gjithë. Që ta jep me datë dhe me orë dhe kur ndërtuar, qëfar ka qenë dhe sa ka qenë ndërtuar. Kështu që mos ta mendojnë këtë gjë qytetarët që mund t'i shpëtojnë kësaj nga pa dia jonë ose nga pa mundësia jonë për ta vërtetuar. Po kjo është bërë në 2014-ën? Është bërë në 2006-ën, imazhi vazhdonë dhe tjetë gjatë gjithë kohës, hidhen ndryshimet, po bëjmë edhe I tjetër ne për ta pasë si ortofoto. Jam e sigur që shumisa e tyre që vazhdojnë ndërtojnë nuk e din të zotë I Rajta, kështu që... Mundojmi shpesh herë, sa herë kemi rasin që folim me ju, me mediat e ndryshme, ja bëjmë qartë. Sa herë që vinë aty, ja bëjmë qartë. Ligji e ka të qartë. Tani, pa djenia këtu, nuk presupozon që ti këtë drejtë. Ka pasur persona të tilë që kanë aplikuar dhe është verifikuar që kanë ndërtimet e tyre kanë qenë basë në qëshori 2014? Qëfar ndodhë me këta persona? Me këta persona s'ka asë gjatë tjetër vese vendimi I drejtorit të asaj drejtorie përkatëse që e përjashton nga legalizimi dhe I dërgon për kompetencë inspektoriatit mbrojtjes teritorit. U prishje? Po, pa tjetër. Edhe në rastet kur është banes për tjetuar? Pa tjetër. Qëfar do që tjetë? Nuk mundesh. Nuk mundesh. Tani besoj që pas zgjedhjeve dhe ndryshimeve që ka ndodhur në njësitë vendore, jo personave, po kompetencave, do të përfshihen dhe ata në këtë lloj procesi, kështu që shumë nga këta kompetenca mund t'i marrin edhe ata, do t'japin leje të gjitha, do hyjnë ata në këtë lloj procesi. Kjo ndryshimi hartës territoriale dhe përjedhoi dhe ndryshimi kompetencave, ju krijon në një... Në një vënes, në një stand-by, zotë I Rajta, dheri sa të përcaktojnë ata që do të quen administrator, qoftë për të bërë verifikimi, sëpse Aluizni komunikon me në rastet me komunat, me bashkit, me përveç hipotekës edhe... Mos para gjykojmë, nuk dim, po dim një gjëj ju a them të sakë, që me fillim për shembull për Tiranën, me marrin e detyrës, janë caktu edhe administrator. Tani, se sa taft janë të administrator, se sa
gjenje janë ta që thimë, unë këtë s'mund t'a themë, se s'mund t'i pare gjykojë, se s'ka fillu. I bëjnë shumë mirë këto ndarje, se në bëjnë ndarjen e tortës, o puna është, administratori nuk dhjetë ku do ketë zyru, nuk dhjetë farë kompetenit. I dinë që të gjitha administratorët, ligji ka fillu zbatimin e ti për para, se sa të fillojnë ndryshimet e personave në qeverisën vendore. Do të thotë që jam përcaktu kompetencat e administratorë, jam përcaktu vendet ku të tjenë, jam përcaktu ku do të ketë administratorë. Gjitha godinat e ishë njësi e vendorë komunave, do të ketë një administratorë. Dhe gjitha do godina, do shërbim përsëri si zyra për punuesit që cilët do të mere me gjithë problematikën që ka një rajon i caktuar, një komun e caktuar. Edhe ato persona janë temruar, kështu që unë zbesoj që do të ketë asiloj pengese, me gjithë do përshojmë, se sot përshojmë për Tiranë, sot ka qenë, do të shojmë nesre tutje se qëfar do të ndodhin realitet. Po në bregdet, qëfar ndodhë, zotë i Rajta? Është një nga, ne themi plagët, aty ku dhëmë, aty ku ne mburemi gjithmonë para të huajve, ku mburemi për një bregdet, ka ishtë bukur për një natyrë, ka ishtë fantastike, dhe që shpresojmë që ta kthejmë në burim të ardhurash, për shkak të turistëve që mund të vinë, vijon kaosi, pavarësisht ndërhyrjeve, që janë bërë, prishëve që janë bërë ndërtimeve pa leje, a kanë vijuar të ndërtohen, për shëmull, a është normali që të legalizohet një loj, një ndërtim në një zonë turistike, pikërisht me këtë ligj që qeveria miratoi që kush ka ndërtuar deri në qershor të 2014, pas 2009-ës? E para, ne kemi miratu kohët e fundit, nuk ka shumë kohë, dhe më thani bjetë që këtë vitë, një akt në ligjor që përcakton kriteret e legalizimit. Dhe edhe brenda për brenda, jo zonë turistike, zonë turistike është paraqiku veçantë, po edhe brenda për brenda, ta zemë Kamzës, është ndarë në dy pjesë, zona informale dhe zona jo informale. Që do të thotë, zona informale ka tjera kriteret, zona jo informale ka tjera kriteret. Zona informale janë zona që ka një hapsirë të caktuar e populluar e gjitha, ose me ndërtime pa leje, dhe normal që duhet ketë kushte më lehtësuese, dërsa zona jo informale janë zona të tjera, hapsira të caktuara, të cilat kanë shpinë tek tuk, ndërtim pa leje, të cilat do kenë absolutisht kriteret tjera. Janë ullishtet, janë kodrat, janë zonat e gjelëta, gjitha këto që kanë kriteret tjera. Strikte, tjera. Që të kemë që janë, kush janë këto kriteret? Kriteret të cilat, jo një loj mund të legalizosh, ta zem në rrugë, nëse themi në rrugë dhe kategorisë A, B, në zonë informale, C, D, E, zonat legalizohen të gjitha ndërtimet, që pamarsisht nëse ruajnë distanse si pas kodit rrugor, po mjafton që ka rrugën, ka trotuarin, rrugë të breqme, ta zem Kamzës, një zonë tjetër, për këtë loj rrugësht, për të njëtën rrugë, zona jo informale, duhet të rrush distancat si pas kodit rrugor. Pra, duhet kesh larkësine nevojshme nga trotuari, duhet ketë ajo. Pra, tjera kushte. Atere, zona turistike, jo. Që nuk i plëtsojnë këtë kriterë. Nuk i plëtsojnë këtë kriterë. është prishur ndërkohë në këto zona, apo është ende në verifikime si? Tani, kjo është e gjithë qëfar ka ndodhë dhe qëfar të bënë optimist që kjo pun ka një fund njerë, kjo është shumë rëndësishme, sepse është mërë nën kontrol teritori. Do të thotë që nuk po lejojnë më në zonat turistike atë pytin që bëtë ju që të ndërtohet më, qarë është zonë, qarë është prish, është prish, po të pak mos prishet e gjithë, mos prishet pjesa tjetër. është rrujtë ajo pjesë dhe kanë bënë kriteret tjera për zonat turistike se kush do të legalizohet dhe kush nuk do të legalizohet. Kjo është situata. Nuk është e njëta si në Kamz, si në Golem, si në Dajtë. Të treja këto kanë kushte të ndryshme, kriteret të ndryshme për legalizim. Po në qofë se i plotëson këto kriteret, pra në bregdet një ndërtim, pa leje legalizohet. Absolutisht po, në qofë se i plotëson, pëse ja? Edhe në qofë se i ke biznes? Përshonë në qofë se i ke një hotel?
Po dhe një hotel, objekti legalizimit janë, ne themi kemi prioritet banesat, por objekti legalizimit janë edhe shtesat, ndërtimi me le, edhe bizneset, edhe ka përcaktuar kritere për secilën. Por janë objekti legalizimit. Ka pasur shumë aplikime në zonat bregdetare? Unë nuk mund të jem kompetent që të them se sa, por pa tjetër që do të ketë pas, sepse edhe ligji ka qenë i tillë, edhe ato që janë bërë me, që janë dhënë për 99 vjetë, toka tani ndryshoj ligji që atë tokë, ato i shitën që gjitha, këte i bënë fshata turistik, këte i thoshin e kemë në përdërim për 99 vjetë, e këte i shitën. Kështu që realiteti ishte, de jure nuk e lejonte, që ke tonë ke vetëm ndërtesën, por nuk ke tokën, se ke në përdërim për 99 vjetë, e de facto a e kishte blerë gjithën. Kështu që duhet zgjidhë këngësh, dhe është zgjidhë për shemë për fshata turistik, për këta që kanë pasë përdërim për 99 vjetë, jo është zonë drejta e blerjes, asaj parcele ndërtimore që i le ka zonë objekti. Dhe drejta, nga momenti që aplikon në një qytetar që kërkon të legalizoj ndërtimin e tij pa leje, kuptohet pas bëhet verifikimi nëse është apo jo në përputhje me ligjin, me udhëzimet, sa zgjat? Sa kohë i duhet zyrës tuaj për të plotësuar gjithë dosjen dhe për t'i dhënë dokumentat në dorë shtetarit? Mundohemi që gjatë gjithë kohës të reflektojmë punën tonë edhe të bëjmë më të mirën dhe më të shpejtën e mundshme. Nuk mund të them unë personalisht... Nuk ka fatet... Nuk është vënë tani afati, ishte pa afat. Nuk mund të them unë që në punën time, çdo gjë që e kam kryer në mënyrë të përsosur. Por, si pas kërkesave të njerëzve, mundohemi që t'i përgjigjemi atyre. Fillimisht nuk kishte afat. Ne, kohët e fundit, kemi vendosë një afat. Nga momenti që bëm konstatimin në teren, duhet për 2 muaj dosja të... Për 60 ditë, 2 muaj, dosja të futet në proces. Por, do thoni ju, për 2 muaj, duhet që të ketë marru dosja. S'mund të marruj dosja për 2 muaj ndoshta. Kush është arsyeja nga momenti që kemi bën matjen në teren, sepse ka shumë dekundacion e cila nuk varet nga ne, po varet edhe nga institucionet e tjera. Ta zem, nëse mu qytetari që ka bo vetit larimin, nuk bjen një deklarat do të real atje ku e ka për detyrë të asjeli, ta zem, ka më shumë se një objekt, ajtë duhet ketë një deklarat për zgjedhje, që dhe thot, cilin e kam objekt të parë, që ta legalizoj me çmim favorizus, dhe cilin e kam objekt dytë, se një objekt bëhet me çmim favorizus. Nëse ke dy objekte, nuk përfitojnë të dyja me të qëmë. Jo të dyja, nuk mund përfitojnë. Atëhere, ajë duhet bëjë deklaratë. Nëse ajë qytetari nuk paraqitet, ajë vënon të lëpërqit. Ne bëjmë një kërkes për status juridik. Nëse qytetari ka sjell një certifikat të vjetër, nuk ka se si ketë blerë. Duhet dokumenti të jetë ligjorë, duhet që të jetë i prodhuar 3 muajt e fundit. Atëhere, ne jemi detyruar që të i drejtojmë zyrës hipotekës. Keni pasur, do më dhe nëse shpesherë në këto raste, duke qënë që janë ka shumë të lidhura punët me njëra tjetër, me agjensinë e kthimit pronave, me hipotekën, pra për rastin e legalizimit, ka pasur vonesa të shkaktuara nga institucionet të tjera që kanë penguar në realizimin e punës tuaj dhe të përmbushjes së afateve? Ka pengesa, por ka shumica për këtyre pengesave që vinë edhe nga institucionet tjera, janë pengesa krejt objektive. Po të shoh është të zemë. Nuk janë qëllimshme, nuk është qështje që unë zbesoj që janë qëllimshme, por është sepse hartat, regjistrimi fillestar i këtyre pronave, është në mënyrë të tillë që ku e ka sot, nuk e ka, ku e ka de facto sot, ku shkojmë ne bëjmë konstatimin, a në realitet në hartë e ka vend tjetër spostuar komplet. Hartat të grisura dhe të marrua gjitha, pa hedhura në sistem digital. Kështu që këto sjellin pa tjetër që sjellin vonesa. Ne, unë për shemë, kohët e fundit, po i trajtoj qytetarë një mënyrë të tjetër. Ka kërkesa nga më lloj ndryshme. Ka dhe kërkesa qytetarës që e kërkon që ta përshpejtoj. Kush janë? Kategori të ndryshme me problemet të ndryshme. Janë emigrantët, për shemë, që ne po mundohemi të i trajtojmë veçantë
tani gjatë saj periudhe që vinë me pushime, janë personat të cilët duhet të marrin një kredi, po që të marrin një kredi që ta vënë kolateral atë banes apo biznes, duhet që patjetër që ajo të jetë I hipotekuar me leje. Ka persona të cilët bëjnë ndarjet familjare dhe duhet se cilët ndaje pjesën e vet. E gjitha lloj këto lloj problemesh apo të smur. Që duhet të shkojnë në spital jashtë apo dikun tjetër, të cilët ne mundohemi që t'i trajtojmë në mënyrë më të përshpejtuar se të tjerë. Atëherë, për t'u arritur ndihmë dhe për mos t'u keq kuptuar këta qytetarë, se si doli dosja tani që u mbaru ti dhe si nuk dele këti. Gjithë qytetarë, po plotësojmë... Ka dhe këshu gjërash, ka njërës... Po normal që ka dhe njërzit tani për I bin rrugës më të shkurt. Noshta bëjnë kontakte me njërzit që nuk duhet. Kanë njoftimin e caktuar ke drejtoria ime që ju themë, qytetarë, kontaktoni me nën punësin I cili ju pret aty të sporteli, jo me të tjerë, sepse informacioni marrë nga të tjerët, është I pasakët dhe është I paligjshëm. Atëherë atë gjithë qytetarët, plotësojnë një formular, që e kanë gatshëm, 2 minuta punë është e për plotësuar formularin, dhe në fund të ditës, unë bëj shënimet përkatëse, nxjerrim dosjen, shikojmë dosjen. Nëse dosja ka problematika të cilët varen nga vetë deklaruesi, pra nga qytetari që ka ndërtimin pa leje, I bëjmë shkresën dhe I themi, zotri, ju duhet cili këtë dokument, këtë dokument, këtë dokument. Dhe pastaj me njëherë dosja dhe në punë dhe vazhdo dhe në punë. Se kështu, vinë qytetarët, kontaktojnë me personat ndryshëm, e nxjerë, se nxjerë dosjen, e harronë, edhe kur e nxjerë dosjen, pastaj e kthehet përsëri në arkiv, pse kthehet në arkiv, sepse nuk ka gjithë dokumentacionin, krijohet një lëmsh I madh, pra ne kemi bërë gjithë, plotësojmë një formular, nxjerrë dosja, shikohet dosja, nëse ka probleme që varen nga qytetari, njoftohet qytetari që të plotësoj këtë dokumentacion dhe me njëherë nxjerrë dosja punë që mos zvonohet. Pra ne vonohet dosja, dhe njerëzit, sa herë vonohet dosja, persona, individ veçan, kujton se këto I sërëllasin, ose I sërëllasin që u kërkojnë një lek, ose I kanë një nota, ku dihun që mund të shkoj menja. Jo, nuk është kjo. Nuk është kjo e vërteta. E vërteta është që këto dosje kanë problematikat e ndryshme të cilat duhet pa tjetër plotësojnë si pas procedura religjore. Që tjetë e liqë pa jo lejë. Edhe si kur një papërgjeqëm të tjapje një leje legalizimi, I cila nuk ka gjithë dokumentacionin nevojshëm në dosje, kjo leje nesër do dalje pa vlerë. Nuk I levërdis asati s'ka që lojë interesi. Stafja, është një mjaftuashëm, më zotë I rajtë, duke pas parasysh që janë ndryshuar, ka shumë ligjet, janë vënë afatet, më thënë, ka qënë I mjaftuashëm për të përbaluar gjithë të fluks? Unë nuk mërë themë që është I pa mjaftushëm, po nuk mërë themë që stafi është kaqë shumë sa që ne s'kemi nevojë. Me qëllim që ta kompensojmë dhe këtë pjesë të stafit, në akte në ligjore është parashiku dhe tenderi. Dhe më thonë, që punohet dosja dhe një fazë të caktuar, duke e dhënë, shoqërive private, të cilë bëjnë matjet në teren, përgatisin, planimetri e gen plan, dhe silet gati thujse e gatshme, që të hecim sa më shpet. Pra, punohet dhe në këtë loj variante që të hecit sa më shpet. Që kanë dimuar, besoj, pa tjetër. Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Të drejta, do kemi në ndryshim tjetër, dhe më thëmë, unë e di që ju do thoni jo, sëpse qytetarët nuk duhet të ndryshim. Po, do të kemi. Do kemi ndryshimet tjera. Po, si do të ketë? Por, për personat të cilët kanë ndërtuar deri me 27 qershor 2019, do kemi shumë shpet gjëra të cilët burokracira, dokumentacion sa më të thjesht, që njerëzit mos rrollaten të hipoteka pasaj për regjistrimin, mos rrollaten për ato mbi vendosje që thash, që ndryshe I kemi ne, ndryshe I ka hipoteka, gjitha këto jenë parashku dhe do të ndodhin shumë shpet. Sepse njerëzit për dy arsye ka ardhë, e para kur kanë bërë regjistrimin fillestar, ata, kompaninë, shtetroja, privat që mund kënë qenë. Kënë qenë paftë. Pa përgjithë shumë dhe paftë, dhe dyta, njerëzit janë të regu indiferent, kur kanë bërë shpalja, e tyre si pas njësi e vendore, gjithë emrave, që brenda një muaj ata duhet shkonit, qikonit, nëse kanë një vrejtje, ta bërë një vrejtjen, janë të regu indiferent, si kanë pa fare, dhe ato I kanë registru, ashtu si kanë me du, me gjithë gabimet e tyre. Por ne që shkojmë në teren, shpi, ato të dëna, ne kemi të sakta. Ne themi që këtu
ky person ka këtë shtëpi këtu, ka këto metra katror të tokës, I ka këtu, dhe jo këtu më tonë. Kjo është e gjitha. Jo, në kupyta për ndryshime e kisha për ata që ka ndërtuar në basë këti afati, që normalisht... Basë këti afati, ju a thash se qëfa kompetence ka legalizimi. Unë nuk besoj. Nuk besoj që do të ketë tolerancë të lloj drejtimi. Se çfarë do të ketë kompetenca njësisë vendore, çfarë do nuk mund të. Do të jepen kompetenca njësisë vendore për të vendosur. Nuk e di, mundet këtë lloj rastesh ti morën nën kontroll, a mund sekuestrohen, a mund nuk e di tani se çfarë mund ndodhje me këtë lloj ndërtimesh, mund prishen ato që u thash unë, ne me ligje kemi që vendjeni inspektoriatin e mbrojtjes territorit. Për shumë, është duke diskutuar, për shumë, gjatë fushatës zgjedhore doli kjo si qështje, nëse është ndërtuar një palatë, apo një kompleks palatë është ndërtuar paleje. Ashtë normalet prishen këto kur lista I qytetarve në bashkinë e Tiranës që janë të pastre, nuk dihet se sa është, pavarësisht se politika palët e djatha dhe e majta luajnë me jo kanë plotësuar dosjet, si kanë plotësuar dosjet, jo si kanë sjellë gjithë dokumentacionet, por e vërteta është që njerëzit kanë nevojë për të pasur një stre dhe të paguaj një qëra si pas standarteve sa mund tjetë qëra e që vendosë bashkia Tiranës. Pra mund, a shijet si mundësi që bashkia për shumë në rastin konkret të sekuestroj dhe të ajapë banorve ose të ketë një marveshje me ndërtuesit në këtë rast? Me thënë drejten, nuk e kam që dhe këtu që ta vras menë se që fa ndonë me këtë pjesë, por jam I sigur që institucionet tjera, qëtë edhe njësit vendore, e kanë mendu këto dhe mund kënë mendu edhe zgjidhje, mund kënë edhe zgjidhje ligjore. Unë po e them këta, lidhe me palatet e me këta që, nuk është e vërtet që është bërë palati gjitha pa le, por është bërë pa le, ka dali pa vlerë dokumentacioni që ato kanë përpiluar. Se për shtesën më të vogël, apo për në qoftë edhe nëse nuk ka pësuar ndryshim në vëllim objekti, po vetëm për shkak ndryshim destinacionit, nuk kishte akte ligjore që prashikonte që këta nuk jepish leje shfrytëzimit dhe këta mbarote afati asaj leje që kishte marrë ndërtimi dhe dilte I pa leje, sepse s'ka ndonte afati ligjore I lejes, shumë njësë në rase me këtë loj kemë bërë, ose është mërë leja e sheshit, nuk ka pas mundësi për një arsye tjetër të bëj pagesën e takse infrastrukturës, sepse pagesa pa bërë takse infrastrukturës nuk mund të zbardesh leja, edhe ky përsëri ka ngel, I ka hika pati dhe ka ngel përsëri pa leje. Po jo që mund të temi ne që ka ngritë tjetër një palat pas një loj dokumentacioni dhe pas një loj leje. Por leja është bërë e pa vlerë për shkak se I ka skaduar afati. Po edhe kjo I ka këto lecira, dhe më thënë që leja mund të... Por tani I futet në loj legalizimi dhe merim në, sepse shumica për këtyre edhe I kanë shitë këto apartamente, u vjenë ndime dhe qytetarve. Ju e dini shumë mirë për punë kullat e Hawaii, që edhe pronari kishtë ndekur, edhe s'kishtë kuja kërkone, atëre qeveria, nëzori një vendim shkëllit ministrave, njerëzit ishin futur, I kishin blerë, subjekti s'ishte në asë një vend, se egzistonte, atëre u dëdru qeveria që të merë një vendim. Do ketë një tjetë rritëm tani me bashkinë në re, me marrën e detyrës nga Zoti Velia, për shumë ka shumë apartamente në Tiranë, që bashkia nuk I ka dhënë lejën e shfrytëzimit dhe që presin nuk I kanë ende, pavarësisht se I kanë blerë me kontratat të regullta, leja e ndërtimit ka qenë e regullt, nuk marrin dot legalizimin, nuk marrin dot hipotekën që I duhet qoftë dhe për arsyet që ju përmëndët, që mund t'jende shëndetësore, mund t'jende problemet tjera. Unë di që punohet edhe në këtë drejtim, është shumë rëndësishme dhe këtë duhet themi bashkëpunimi me njësit vendore, është shumë rëndësishme në procesin e legalizimit, mund të ketë edhe reorganizime qoftë karakteri strukturor të unë nuk di t'jem kompetente, por di që diskutohet të loj fushe, këtë është drejtoria përgjithshme e Aluizit, që diskutohet, që të ketë ristrukturime, por edhe delegime kompetencash njësie vendore, sepse shumë nga këto shumë më mirë mund t'i zhjithë njësia vendore.
ajo që është shumë e rëndësishme, bashkëpunimi njësi vendore, e kemi thënë her pas here, ju e dini problematikat që kemi pas me planet urbanistike, të cilët nuk tërhiqeshin njësinë vendore nga ato që kishin hartuar, kur aty ishte një zonë informale, nuk jo zonë jo informale, po zonë informale totale, edhe kishin mbivendos planet urbanistike mbi banesat e qytetarëve, një pjesë prej tyre këto banese i kishin ndërtuar edhe në tokën e tyre, dhe nuk tërhiqeshin dhe u detyruam pastaj e nxorëm një akt në ligjor të veçantë që kishim mundësi që të shmangeshim këtyre planeve studime me qëllim që të merrte fund ky lloj projekti. Kështu që është shumë i rëndësishëm bashkëpunimi me njësitë vendore. Zoti Rajta, unë të falenderoj shumë. Uroj që për t'i dhënë sa më shumë ritëm punës, për t'i dhënë sa më shumë kënaqësi qytetarëve që vinë dhe ashtu punoni, besoj do pushoni edhe gjatë kohës së verës, domethënë ritmet do të jenë patjetër pak më ngadalta, por gjithsesi zyra e Aluizni do të jetë gjithmonë e hapur qytetarët. Falenderoj që ishit me unë. Unë ju falenderoj ju dhe ju bëj thirrje gjithë qytetarëve që zyrat e Aluiznit janë të hapura edhe gjatë muajit gusht, kështu që gjithë mund drejtohen për ato që kanë për të bërë deklarime, kanë një sportel të veçantë, për emigrantët kanë një trajtim të veçantë, për gjithë qytetarët e tjerë nuk do të kenë vonesa pasi ne u thash që ato do plotësojnë një formular dhe do të nxirren edhe do t'ju kthehet përgjigje shkresore. Faleminderit dhe punë të mbarë, Zoti Rajta. Faleminderit ju. Të nderuar televizionistë, intervistën me Zotin Rajta e ndiqni sërish nesër në transmetim në 12:30. Bashkë do të shihemi nesër në mbrëmje nga unë Klara Dervishi. Natë mirë.